është tash hajde gëzimi, që është e një vashë të kimo borre. Me pas minju në shtu do sene ma të meç, me ma mirë isha pas për. Ja, ja, mirë, të qafit meç. Ku je Ismet, Ismet, ku je gëzim? A je dalë sot, as je dalë fare? Po, ja, ja, po, ja. Je nisë? Shotit, ma më shtem, ka të më një ditë të. Po? Dalit për gjakullë, pa, ma, kjo të rëm një ferë, po ma të më pushtë. Ishim dhe të mullë, në pas të mullë. E bjen mama ka Prizreni, kur e ka lënë rëm një ferë, okej. Po, që është, ma të rëmë. Ti mirë me disë për një mje? Mirë, mirë. Nusë në shpeke? Po, po I janë dhe në banesë, të janë dhe banesë. A, ka dojnë banesë. Mirë, bo. Shtu po polinë, e shtu një shpojnë ka, që të vjetë një ofës. Shumë mirë, këzë, më pasha le zëtë. Ka mirë shumë. Falim dirë që në fire. Shumë, falim dirë që në fire. Qa, më në gjohë një bra. Telefonata tjetër, alo? Alo, mirë se erdhe. Kush është?